Claudia, pak až sumpika shuta puna sojës bërë, po. E kuptuam. Balkani vazhdimisht është këthyrë në një arenë ose në një fush betej të përplasjes mes lindjes dhe perëndimit, zonja Përlaskaj. Përsa i përket se qeverisë së Plenković, i cili kërkon një mandat të ri që të qëndrojë sërish, pra në kryet e qeverisë së Kroacisë, cili është vizioni i Plenković? Po, Plenković deri tani ka dhënë rezultate të mira, pra e dim që në mandatin e ti Kroacia futet në Schengen zonë. Njështu e kemi edhe valutën e euros, zhvillimi turistik dhe ekonomik është në rritje. Mirë, po kur flasim për Balkan, duhet ta kemi parasysh që Kroacia si, themi ashtu edhe si pjesë e Balkanit, mirë po edhe pjesë e bashkimit evropian, është një ndër liderët që e mbon edhe pjesën e Balkanit dhe duhet ta kemi parasysh që Kroacia është një lobues shumë i madh për shtetet fqinje, si që është Bosna, Malizi, Kosova, Serbia, edhe pse me Serbinë ende nuk i kanë të reguluara raportet pas luftës ashtu si duhet, pra çdo herë kanë kapitullin e drejtësisë ku e sangojnë Serbinë në përpjekje dhe sa që të futet në bashkimin evropian, mirë po për shtetet tjera Kroacia është një aleat shumë i mirë që ju ndimon dhe për të cilat lobon që t'jenë pjesë e bashkimit evropian. Dhe mendoj që edhe mandati i ashëm, i kryeministrit të tashëm, është me një vizion ku do dhe të vazhdojnë me reformat të cilat i ka filluar gjatë këti mandati dhe shpresoj që do t'i realizonë edhe në mandatin e ashëm. Përsa i përket forcave pro-serbe me një orientim drejt Rusisë dhe Serbisë, zonja Përlaskaj, çfarë force, çfarë dominimi kanë ato aktualisht në politikën e Kroacisë? Pra këto sa ju përket këtyre forcave pro-serbe, ato tentojnë që të bëjnë pengesa, që të shkojnë në ngecje Kroacia, mirë po nuk janë aq dominuese sa dëshirojnë të jenë. Është një pjesë e tyre që e mban mediat kroate, mirë po edhe kjo pjesa tjetër e djathtës kroate është një e fortë dhe lufton me gjitha forcat e saj që mos jetë në ndikimin dhe në dominimin e pjesës së majtë. Ju falenderoj shumë, zonja Përlaska, për këtë intervistë në 2CNN dhe njëherë shumë suksese dhe urojmë që ta keni sërish vendin tuaj në parlamentin e Kroacisë. Faleminderit.